LDK-ja synon dhe do të jetë pjesë e qeverisë. Pra, si fituese. Po në një situatë tjetër hipotetike si partia më e madhe e opozitës, nëse kryetari i LDK-s është kryeministër. Kaq me vetëvendosjen jo. As para zgjedhjeve, as pas zgjedhjeve, as si fitues, as si humbës. Sko. Sko. Në asë një formë. Në asë një formë, në Shqip, po e them qartë, asë një loj bashkëpunimi. Po natyrisht kjo... Të kësaj natyre, sepse bashkëpunimi politik është shumë i gjerë. Po, bashkëpunimi e jo. Jo, jo. Në asë një rast. Do më thonë, opcionet jënë, dakor, do më thonë, vazhësisht prej një mëra qysh. Unë po flasë për një qeveri të opozites. Po, po. Si qeveri e opozitës, menaj që parimi bashkë që do të duhet përdorë, është që qaj që është i pari, e me kryeministë, natërështë, kësë është këndesh mund diskutu. Po, përës kemi marveshje. Dakor, dakor, po thomë që unë e kësha pasje me në Kosovë. Zemër, përmërësisht edhe nëse delë me vendusja, para unë që kjo kësha pasje. Sepse, adi nuk ku e këmë ne, unë prej nga në njësta. Unë me ndaj që fjallë që i ka thonë opozita, LDK-ja, PDK-ja, e të mos flasin për Zotin Haradinaj të Okës, e bënd të pamundun ju me bashkëqeveris me vetëvendosit, ishë kanë desh me votë pamundur, po me elon Zotin Kurti me qeveris me Kosovën, qëfar dhe opcioni? Pra nëse ne e shumim sët si interes nacional që kjo politik që është e vullheqë nga Zotin Kurti, nuk do të mo me e qeveris Kosovën, atëherë ishë kanë desh me ndohë që kjo tjetra nëse ka mundësi elektorali, nëse ka mundësi numash, nëse s'ka, s'ka. Nëse populli thët që veç kjo du të me qeveris, asë njën e përgjeme s'kem qërë. Po, keni drejtë sësës... Në qësë situate për mendimin tim, LDK-ja, PDK-ja, si dy partit më të mëjë të opozitës, e shkëndesh me pas qëndrimin e qartë. Jo të mos dëshërish marveshe, e ashtë më pak marveshe që e paraqit në publik. Po qëndrimin me qeni qartë, që për neve gjeja marrëncesh me tazëm, është me shku Kurti në opozitë. Për shkaktë një, 2, 3, 4, 5 dëmëve që ja ka shkaktu vendet që na mendojmë që zbënë mu përsërit ma. Sepse këtu, ta kemi parasysh një gjë, unë mendoj që zakonisht, edhe shumë rëndësishme në politikën, jo vetëm Kosovë për gjithkon, që fjallët dhe veprat me qenë ofër njëra me tjetër. Për kur t'i fësh fjallët e mëdhaja, veprat du të me qenë në kuadrë që atëm në fjallëve. Ose nuk i foj fjallët e mëdhaja. Natyrisht kemi mos pajtime me qeverisin, për shambull bugjetin për vitin 2024 nuk e ka nda që është nga këshim mendu dhe po të ishim nga në qeverisin me të e këshim nda bugjetin pak ma mirë. Po, kjo nuk është fjallë e madhe, kjo lejën bashkë qeverisje. Tradhtia kushtetuese, zoti Shala, nuk lejën bashkë qeverisje ma. Anti-amerikanizmin nuk lejën bashkë qeverisje ma. Krijimin një shteti brenda shtetit Kosovës, në shpërputhje plot me interesin e Republikës dhe kombit shqiptar, s'lejën bashkë qeverisje ma. E në qëtë kohë mu po më duket që na po e thejme gjithë një gjë, që në fakt, vest mos mujshim se qeveri me vetëvendosjen dhe Kurtin nuk ka ma. Unë qështu për e kuptaj. A është kështu për kom qef me kuptu, a qështu për thoni? Ja, pak.